Detajet e reja janë zbuluar nga atentati dështuar nga ish presidentit Donald Trump 23 sekonda pas gjuajtjes së parë një agjent i shërbimit sekret tha se sulmuesi ishte rrëzuar. Trump me veshin dhe fytyrën e tij të gjakosur u ngrit në këmbë. Ai ngriti grushtin e tij në një pozë sfiduese ndaj mbështetësve të tij për t'i bërë të ditur se ishte mirë përpara se agjentët ta largonin nga skena. Të paktën në tre pjesëmarrës në tubim u qelluan, njëri prej cilëve humbi jetën. Zyrtarë të FBI theksuan përsëri të dielën se hetimi i tyre pas së sulmit të së shtunës në tubimin e ish-presidentit Donald Trump është në fazat e tij fillestare dhe agjentët ende po punojnë për të kuptuar se çfarë ka ndodhur. Sulmuesi 20 vjeçar Thomas Matthew Crooks nuk ishte paraprakisht në radarin ose bazat e të dhënave të FBI. Hetuesit po mundohen të kuptojnë motivet e Crooks. Zëvendës drejtori i FBI u tha gazetarve se zyrtarët e ligjit po analizojnë historinë e Crooks, aktivitetin e tij ditor dhe prezencën e tij në mediat sociale. Abad tha se ata kishin disa kuptime të kufizuara në lidhje me komunikimet e fundit që ai ka bërë, detajet të mesazheve, teksteve dhe ato telefonike. Këto informacione deri tani nuk kanë zbuluar asnjë lidhje me motivin ose përfshirjen ose njohjen e ndonjë personi tjetër me sulmin, tha Abad. Sulmuesi 20 vjeçar Thomas Matthew Crooks nuk kishte kontakte të mëparshme me FBI-n dhe nuk kishte qenë më parë në bazat e të dhënave të saj. Hetuesit po përpiqen të kuptojnë motivet e tij. Crooks përdori një pushkë të stilit AR-556 të bler legalisht nga babai i tij, tha zyrtarët e FBI-t. Dhe një nga gjërat që hetuesit ende po kërkojnë të kuptojnë është se si Crooks fitoi akses në armën e zjarrit të babait të tij. Ai gjithashtu kishte pajisje shpërthyese në makinën e tij, tha një zyrtar. Një shok klase dhe bashkëpunëtor i tha CNN se ata e kujtojnë Crooks si djaloshin më të ëmbël. Kolegu tha se Crooks nuk ishte radikal dhe nuk shprehte kurrë ndonjë pikpamje politike në punë. Është e vështirë të shohësh gjithçka që po ndodh në internet, sepse ai ishte një person vërtet i mirë që bëri një gjë vërtet të keqe dhe do doja ta dija pse, tha kolegu i tij. Kryetari i dhomës së përfaqësuese Mike Johnson të dielën i bëri thirrje vendit të kthehet në qytetërim dhe tha se ai nuk ka marrë ende një përgjigje të kënaqshme nga shërbimi sekret i Shteteve të Bashkuara për pavlefshmërinë e sigurisë në mitingun e Trump në Pennsylvania.